në Franci kërkon të relaksohet pak në plazhet e Shqipërisë pasi karantina e ka stresuar jashtë mase. Sigurisht që do marrë me vete edhe Gjildën, por a do jenë plazhet njësoj siç kanë qenë apo do ketë ndonjë surprizë për ta? E ndjekim së bashku. Taka, taka, o edhe në plash, o sa bukur, o sa që. Po ki Franci, o sa u vërnua ki Franci, o zot. Do, qëqa. Jam qef t'ja bëj surpriz. Mo, o sa bukur të në jasë dhe gasë. Se e vesh që sërë me bëdole, ku shkën me bëtë të Po qeveria ka thënë që truemi dhe në plazh o Franci, pra ndaj vura dorizat dhe maska. Po ga kush përush, moj, ga deti, moj? Nga virusi, mo! Po kujti ka bërkes deti, moj, sërë, deti dhe rëra, po ti... Po ti lash me sapo një mi lekshë, normal, së mërë mërë, isi se lëram. Më Franci, a... Pse ke vesh perde, je? Ndoja të respektoja regullat. Pse ke vesh perde në plazh, ku shkën me perde? Po është fund, mo Franci, është fund të si. Fund, fund në plash, pëse s'ke vesh dhe i golf? Që të futesh në detë me golf? Mo Franci, të lajtë në plash. Kush do lahet, poj? Unë. Ti do lahet sot? Po. Po jo moj bose, jo moj sireni vogël deti. Ti do rrish të qadër në rush mu, lek pistoletë dhe telefona qelë, tha. O, Franci, jo, jo, këshu nuk rri fare unë. O, së rri fare? Po, i ki fare, I, pra. Vështë, shko, shko në kam Tiranë. E, së rrazi e, pëse të shkon? Më Franci, më, po mi të marrë rezet pak. Rezet, po, rezet i ke pa lekër, të botë, mi. Rezet i ke e fri. Do më gjesht një sekund? Po, si se... Të kam bërë një surpriz. Qa ki po? Të kam bërë një surpriz. Po? Bëllë sytë, bëllë syzet. Ti bëllë syzet, e? O, zda zdi shqip bëda. Një, dy, ta! Wow. Kam barë fruta dhe ushqime që ti hamë. Kjo marë që është javë, gërë. Edhe banane. Po bjurek me gjizke, ma? Po s'kishte ishte mbyll burektoria po shpalla. E, bëda, po jam total lesh me ty, majqësore. Si ishme me rushim këtu hotel me te ty ka sjell bosi. E kena për atu krejt hotelin me nejnë e vetëm mu knasë këtu me angër Arakosta Karkalec Skare. Me putale. Me zë. A të me tërgu mu shqiptja. Ti smerve shqiptin ti kënë Vitoria Dresit. Si vje, vje me batanien plash. Kja caru nervat. Më Franci, a... Po, ato orën pse pas kanë ndru njerë? Ke pas një tjetër më duket? Ka marrë mora jorë për plash fatëresist. Qa jam shme? Fatëresist. Do të thuash water is it? Po si ashtu pra? Nuk e the ashtu. Po si unë e them një rëndime, s'ka shansë për rizërsh. Si ta saj fitin e bukur. E të tash, po të cërë nervat. Hisi këtë ushime në flisim me shok të mi se ka në telin. Unë të kam përësit koktel. Sa? Kush e ola? Wala. Sa është ki budalë më? Wala la. Wala la? Wala. Wala. Jo, jo, kom, sit here, wala, wala. Sit here, sit here. Wala, wala, wala. Po, lepurushe, është i shit si huj, edhe thot sa të do një me ble, sa të do me ble. Unë! Wala, wala, wala. Halala, ka të hota, hota të edo, wala, wala, wala. Wala, wala, wala. Wala, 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 asa të hota. Franci, pyte, a ka janë ca peshqir plajzhi që në zënë lë vë Louis Vuitton janë kap ku shtri e shme reze? Ala la la, sa ta, ala la la. Wala! Jo, jo! Wala la la, wala, wala. Sa bukur? Jo, Franci, jo në të Louis Vuitton. Ska, ska, se ka thot. Wala! Shiko. Po një falqës e Gucci. Po, ja përkthejo. Wala la la. Ala. O lala, o budal, o budal. Po s'ka marrë vesh asi fjallë, jam do t'a lesh për këtë zdiun me forë. Wala! Wala, lala, ke shpia rëtë, se je rëtë komplet. Wala!
Po qysh më shko me shit aty ku s'marrin vesh dynjaja mërë budal, po qo, qo. Take this shit off, go because I saw your fitra. Have to go, stash, sir. Qysh më shist një zdi një shqip, dërë me shqip. Voila, satam, hec, stash. Se të nëzo, o rrë. Ma jitë të vajnë pak në të lirëm. Shiko, po tha dhe... Voila, voila. O, voila, voila, voila. I për që kreka. O, voila. Go, voila, go, se të tërgoj voila në. Po, Franci. Po? Që të lirë? Po, së të lirë shtje vesh me jorgat mbaj poshtë. Po, të ta e që më të pëmë lirë vetë. Saj të folë. O, rrëpë të botra. Sa më kishtë marrë mali për pak. Shalë silte. Po ku jemi lipurushi si... E disa dëndodhi sot dark të kjo hoteli së të rëpë. Qa dëndodhi? Nga kati tret do zbresi poshtë rëpë të botrat. Do rëzojshë? Jo me zdërzojmi, do thim katin nga sefi. A ikim që tani? Po kishë marrë mali për shalën e bukur. Po si zdo ikim rëpë? Hajde. Ti ikim do hami erë kakalec në ushim a fërti sak? Se është në pra thash, mos përkërizëm, mos e në aprish mutin. E pra mutin thash edhe onë. Hadi i kime bosin, për ta kthej edhe jerë këte. Rëp të bota, që të bëjmë. A të mëgjishat e të dhoma? O, të li bosi, boj. Të li bosi, të laj me shampanjë bosi, rëp. Hecë me lipurushe, hecë të shofë bosi, hecë se të rujë gamrapa, rëp. Të rujë gamrapa, ha.